Dhimbjen e personave në 35 fotografit që ka afër Bekim Gashi e kupton fort mirë. Ekspozita me familjarët e të pagjeturve lidhet me kujtimin e hidhur që ky bart tash e 23 vjet. Gashi ka të zhdukur nënën dhe 4 motrat nga familja e ngushtë. Ai nuk din asgjë dhe për fatin e 14 familjarëve të tjerë nga 22 që ja vran forcat serbe, kur ky ishte 25 vjeç. Atë që ngjau në tërnjë të Suharekës, ky e pa vetë teksa ishte fshihur në kulmin e shtëpisë së agjës së tij, pas insistimit të familjarëve. Mendojmë se vetëm adresë ku mundën me qenë, ku edhe shumica e trupave të vrarë, domethënë as dukën ku sop janë gjithë serbi, mendojmë se e vetëm adresë është Serbia. Mërzinë e tij Gashi në ditën e të pagjeturve ja përcolli edhe ambasadorit britanik në Kosovë që të martën e vizitoi në shtëpi. Rrëfimi u shoqërua edhe me kërkesat, të cilave Nikola Saboti u dha përgjigje. Kemi mu interesu edhe me bo ma shumë presion që në temat e ashme kur bisedohen me Serbinë, dhe më thonë që prioritet i për çështja sa persona pagjetur. Ndihma të huajve është e vetmja dritë në fund të tunelit edhe për fatmirë se i fullahu nga krusha e madhe që nuk e gjeti kur babain. Bashkësia ndërkombëtare duhet jetë ai faktori kryesor t'i bëjë Serbisë një trusni shumë më të fortë. Ky kërkon që kjo çështje të zgjidhet sa më parë derisa kujton zhdukjen e prindit të tij. Mbi 40 e diçka kufoma thonë që i kanë qenë, i djegen edhe kamioni rritët në ujë. Atë vit kanë qenë shirat e shumta. Edhe shiu i ka bartë edhe kufomat e është të gjitha ato që kanë qenë. Marveshja për të pasgjeturit si pas kryeministrit Albin Kurti ishte e gatshme në takimin e fundit në Bruxelles, por a i tha se pala serbe refuzoi ta nënshkruaj.